A ka ndonjë tërë nga hetimet që po zhvillohen për spakun me çiftin Meta Kryemadhi? Ka ndonjë lidhje kjo apo e futin kot të spakut? Çfarë është kjo? Tani spaku, me thënë drejtën, i ka intensifikuar çik veprimet, sepse ka dha afate. Sigurisht që këto çështjet kanë ardhur drejt fundit. Unë t'i shpjegova edhe par pak a shumë. I shpjegova. Nga 9 kallëzimi thash 6 janë refuzuar, 3 janë mbetur, kanë mbetur në lojë, 2 nga ato është zonja Kryemadhi, në një nga ato të çes dje zoti Meta. Tek zonja Kryemadhi janë bashkuar disa kallëzime që janë bërë dhe janë krijuar dy çështje. Gjithsesi, fakti që zoti Meta sulmin e nisi para se të merrej me nepotizmin dhe krajnorizmin, pra me riorganizimin e Partisë Lirisë, ai nisi me sulmin ndaj spaku dhe kryesisht duke marrë me çështjen çes dje. Dhe duke marrë me persona konkret. Ai identifikoi aty, duke akuzuar rënd, Romeo Kara, një jurist, i cili ka qenë drejtor në momentin e fundit të kompanisë Dia. Dia është kompania e famshme e Kasrot Ismailit, një miku të zotit Meta, i cila mlidhte borxhet e Çezit. Kompania Çezit është osheja e sotme, po në atë kohë ishin kompani private çeke. Pa ujur të këto se kemi diskutuar gjithësisht, po jo, a kemi në interes. Për të sqaruar. Pra, se mua më duket sikur shkot kjo spaku me. Nuk është kota ajo ylli, por ndonjëherë kur afatet bashkohen me gjëra të tjera, prandaj kombinohen edhe ato që shohim në terren. Dhe sulmi Metës ndaj Romeo Kara, që është kallëzuesi i çështjes, ndaj Elvis Matos, që është ish njëri i afërt i tij po ashtu, ka qenë një nga drejtuesit e Freshit, pra Forumit Gjendor Partisë Socialiste. Kush është ky? Elvis Mata. Këtë unë Elvis Mata. Ish drejtori i një nga bankave. Ky dhe pse rrezikon Metën këtu? Ky ka qenë njëri i afërt i Metës, thashë që nga koha e Freshit. Ky këtu është, ëh? Po, ky është Elvis Mata. Ky ka qenë drejtori ekzekutiv i kompanisë Dia. Pra ky është njeriu që ka kryer veprimet e kompanisë Dia. Ky ka qenë kryetari i parë i Freshit kur LSI-a u bë parti për herë të parë. Jo. Ka qenë te Freshi Partisë Socialiste dhe është kryetari themelues pra, po, i Forumit Ndërtor Partisë Socialiste, partisë mirë kam të thënë LSI. Nga Freshi i PS-s në Freshin e Ilir Metës tuaj. Po, ky është themelusi. Kuptoj popullin më thjesht. Ky me profesion është ekonomist, ka qenë drejtues i disa filialeve të bankat niveli 2, më mend ka qenë i spitalit një orë në Tiranë. Por ka qenë ndër të tjera drejtori administrativ i kompanisë Dia. Pra gjithë komunikimet e Dias, gjithë marrëveshjet që janë bërë, i ka patur pikërisht Elvis Mata. Në momentin kur hetimet për këtë çështje intensifikuan, Elvis Mata u mor mbrojtje nga qeveria shqiptare, pra nga RNEA, Forca Speciale RNEA, dhe ndërkohë u akuzua pati padi nga bashkëshortes tij. Dhe ky u vënë në presion dhe u arratis nga Shqipëria, u largua nga Shqipëria në atë kohë, por ky ka dhënë dy dëshmi. Një dëshmi e ka dhënë në Vjenë, ndaj në lidhje me kompaninë Çes dhe kompaninë Dia që ai ka qenë drejtori administrativ, pra para një institucioni ndërkombëtar, dhe ka dhënë dhe deklarime që janë vënë në dispozicion të spakut në Shqipëri. Pra ky është njeriu që e njeh më mirë se çka ka ndodhur aty. Po ku është tani? Thash në kohën që ishte ruajtur nga shteti ky iku, se s'kish besim te autoritetet shqiptare, u arratis nga Shqipëria. Më mbrapa di që ky ka komunikuar me spakun, nuk e dija ka dhënë as ka dhënë deklarimin në çfarë është. Është njëri i lirë, nuk ka mas sigurie në drejtim të tij. Është njëri i lirë. Dhe njëri i tretë që zoti Meta aty akuzoi ishte mos gaboj bashkëshortja e Kasrot Ismailit, për cilën ka dhënë një intervistë në mësa më mend në hotelin Royal të Vjenës, në lidhje me situatën në atë kohë. Po këto janë, pra, gjithmonë që kanë bërë me çes dia. Pra, sot ndodhim para faktit që për lidhje me hetimin që është bërë për lobingu Shtetet Bashkuara të Amerikës, që pagesat janë bërë nga LSI apo një të afër të LSI-s, ku aty nën akuz në atë kohë është vënë zonja Kryemadhi. Në lidhje me hetimin pasoror, që po ashtu është vënë nën hetim, është zonja Kryemadhi. Dhe prandaj janë sekuestruar ato celularët që shpjegojnë edhe parën të fëmijëve të familjes Meta, të zonjës Kryemadhi dhe të nënës saj. Dhe hetimi tjetër është ky çes dia. Tani gjatë kësaj jave, me sa diun, spaku ka vazhduar të kryej hetime kryesisht në lidhje me dokumentacionin.
por ende nuk është drejtuar pranë një institucioni konkret për të marrë një mall sigurie qoftë ndaj zonës Kryemalli, qoftë nga pra nuk kemi një veprim konkret. Ndaj zonë, dhe sa kohë duhet që të mbyllen në tani? Të mbaroj po. Për sa kohë që prokurori nuk shënon një emër, nuk regjistron një emër, ai ka afat. Sa doj. Në momentin që regjistron një emër, afati i tij është kufizuar sepse e përcakton ligji. Deri në këtë moment, emri i zotit Meta nuk është i regjistruar sepse nuk i është komunikuar gjati. Dhe ai mund të vazhdojë pambarimisht. Por ai mund ta zgjasë dhe mund të ndërhyjë në moment që ne, si në rastin Berisha, hetimi zgjati 4 vjet, në 3 tetor u regjistrua emri Berisha, në 7 tetor më masa sigurisë brenda 2 javësh. Pra pavarësisht se ç'është kishin ka gjatë në tim. Megjithatë, ne sot ndodhemi para këtij fakti që SPAK-u i ka të treja këto çështje në përduar, zoti Meta ka sulmuar rënë dhe ka sulmuar fort SPAK-un në lidhje me këtë çështje, por ne ende nuk shohim një veprim konkret. Cili është veprimi konkret? SPAK-u sot e kësaj dite ende nuk ka një akuzë konkrete ndaj zotit Meta personalisht, pra një akuzë të nominale, të saktësuar ndaj personazhit në fjalë, dhe po ashtu një akuzë konkrete nga i zonjë Kryemalli, edhe pse të dy, edhe zonja Kryemalli, edhe zoti Meta, janë paraqitur, kanë dhënë deklarime, edhe nëna e zonjës Kryemalli, edhe të afërm të tyre, edhe familjarë të tyre, edhe vllai i zonjës Kryemalli, pra të gjithë kanë dhënë deklarime në SPAK. Deri në këto momente që ne flasim, dim që ka hetime, por ende nuk kemi komunikim direkt të akuzave ndaj dy personazheve politik në këtë rast. Në fakt, mund të jetë vi pyetja, pse ju nuk i thrisni këtu? Se jam në studio, Tela. Në fakt, unë kam biseduar, i rash telefonit të lirë, medhës, po më doli një leshko, leshko, janë tha. I thash unë... Si, të telefonit medhës, doli leshko? Po, duke të ishim bashkë, po i ka ikur në toalet, tani, diçka të tjetë. Ti leshko në njef? Leshko është kjo që ka qenë të aeroporti. Po, për të kë, ajo, alp kontroli. Leshko e tonë ati, po populli... Po, pra që ka qenë alp kontroli para Belinda Ballukut. Leshko, si e ka tani? Së më vjen emri do ta gjej. Sa të vazhdosh me Telën. Po, po më çudi sepse ai ka çuar njerëz në emisione të tjera, pra nuk është se nuk. Jo, më mirë bën ai punën e tij, ishte dje në emision tjetër vet. Jo vet po, po edhe njerëz të partisë. Ai mund të vi, mund të po të dojë zgjen më burrë punën e tij të gjitha. Vet. Me Monikën kam folur unë, Monika tha vare tani se ç'a dënimi do marr ajo, sa i thellë do jetë dënimi për të shtunën, që do të sakrifikohet, do të jap jetën, do jap jetën për nepotizmin dhe në qoftë se unë do dalta, do dalte ty ditën e enë dhe kemi lënë. Atëherë zoti i Petrit Culej, Petrit, yeah. Ish drejtori. Po Leshko, Leshko tash unë paska ikë për Leshko punë, pastaj e kuptova që ishte punë Leshko. Por ka dofkën Leshko, nuk e ka. Po Petrit. E di. Ish drejtori i aviacionit civil. E di. Po dhe i kam marrur me radhë që të vinë ata këtu të gjithë, po. Çështje zgjedhje është. Ë? Çështje zgjedhje, pa kanë zgjedhur. Tani. Zoti Bushati, pse shpërtheu Meta pikrisht tani dhe çfarë na tregon për pozicionin ku gjendet ai dhe partia e tij sot? E kemi si moment parë të, pastaj dekalojmë te Edi Rama, pastaj kemi një moment tjetër ku dolën edhe disa të burgosur ushqiruan sot dhe qanin edhe gazetarë, sikur kishin dalë, sikur kishin dalë Mandela nga burgu.